japi me dhe një. Tregojmë pak ato produktet e sardeleve. Fare kemi një sardele, sardele në furë me domate. Shumë, shumë. Po, pjesh, i tregojmë edhe gramaturat për kace të sardeleve me domate në furë. Ju folëm pak më herët. Pse arsye, pse duhet i përdorni sardelet në kuzhinë, të pastura maksimalisht me omega 3, me kalcium. 500 gram sardele na duhet për këtë tavë, një qepë mesatare, 2 thelpinj hudhra, një lugë salcë domatesh, koncentrat, 4-5 lugë me ujë, një lugë rigon, disa degë pastaj me trumës, majdanos, domate në feta, vaj ulliri, krip, piper i zi. Këto janë produktet. Tu vajnë e ullirit. Dhe të tregojmë tani me radhë. E kam. Pite e hudrës, më duhen këtu, kam domatet që i kam prerë, kam salcën, kam vajnë e ullirit, më duhet pak kësfare ujë, edhe kripa piperi normalisht që nuk mungojnë, po munguan këto, do kemi diçka pashije, pak kësfare ujë, rosh faleminderit, Niki, i largojmë edhe kemi, domatët i kam prerë. Duhet një marinimi mirë në sardeleve. Rondele. Nuk më duhet më tepër, sepse i bie që të jenë shumë. Edhe, i kanë vendosur sardelet në ujë edhe në kripë. Gjithçka duhet kaloj e marinuar. Marinatë shien speciale, ka plotësisht edhe për fëmijët, edhe që i bëjë në këto, dhe njëherë për nga që duaj që të konsumoj, edhe në tenxhere, po edhe sandwich. Po. I pjek i marinoj mire mirë, tek buka, tek paninja. Shumë mirë. Aty e vendos për fëmijët, është shumë e shëndetshme. Nuk ka hala, nuk ka të janë ashtë imta, sa nuk ka nevojë që të qërohen. Vaj, kripën e kam. Po, ja dhe aty ke kripën. Po, po. Tani. Shohim procesin hapasapi, pra kriposim qepën. Endajmë, është shumë e kollajt, po të doni ju e vendosin në fetëza, nuk duhet të ambjusë dhe fare-fare në qepë. E kemi thënë në këtu që sa e mirë është kjo këpunimi, shtypja që i bëhet qepës edhe për salat, në duket këtu e kemi thënë këtu. Të tani, këtë kripun që e kam këtu, nuk e përdorë më për asgjë tjetër. Mund të përdoret si meze, shoqëruse e vakteve të tjera, po ashtu edhe si recetë më vete, duke qënë se ka kaq shumë shije dhe kaq shumë vlera për organizmin. Gjithmonë e shohim me tjetër këndvështrim çdo produkt që gatuajmë, jo vetëm që të ushqehemi, i vetëm të hamë, po edhe të ushqemi, si është mënyra e duhur. Si që kam, thelpit e hudrës, i lë për... Po, për aromë, për shije, zbuten ato dhe shijojnë. Këtu një 500 gram shkemi neve, sardele. E një kile, po. I lëjmë. I vendosim, si që duhet. Po dhe po i vendosim... Më rëmuj, për sëri nuk ka problem. Ska problem. Ne po e realizojmë për tjetër gjë. Aq e voçkël, sa që do jetë tamam si lokume. Tamam si lokume do jetë. Shiko, sa më shumë të shkëlqej në gjyra e argjënt, aq edhe më të freskë ta janë. I regullojmë, i sistemojmë të tila. Sa? Kanë edhe më shumë sy, kur e sjellim në tryez kjo vendosja në këtë formë. Tu, kështu.
ekonomike është i taf. Ky lloj peshku është i ndoshta më i liri në treg. Është goxhani. Por edhe më me shumë vlera, duhet të thënë. Shumë i neglizhuar, ndoshta edhe për shkak të çmimit, po për vlerat që ka, është i jashtëzakonshëm. Sepse është aq i voçkël, saqë na duan dy shtresa patjetër. Po. Fillojnë edhe e zën vendin vet. Përse nuk i shtova krip? Kam vetëm në radhën e parë. Ah, bravo. Kan krip, ka pirim ja poshtë. Krip pa poshtë, po. Që kështu, duhet kemi pak kujdes. Një sallat, një gotë verë dhe është një rosticeri shumë e mirë. Of, si jo. E na duhet peshkut, duhet ta konsumojmë. Njerë, dy herë në javë, dy herë në javë është e mirat. Mira, në qofë se budgeti juaj është, nuk e keni mundësin, ja. Koha është për të përdorur sardelen e vogël, cironkën, po, aquka e vogël. E di që bërnin me këto cironka, të që më kujtove, po. Kur kam qënë e vogël në bajmonë që gjyshja ime i thante në një qaqaf të pastër, si që bëhen zajret, dhe i vendoste në diell. Dhe ato thashin, si njësoj si zajret e tjera, dhe pasta i mbante në një copë, në një beze, i përdorte me uthull, për shëmbull. Shumë pak. I spërkase me vaj dhe me uthull dhe bëheshin aq të shishme. Pjesë e zajreve ishin edhe këto, nuk e di vazhdohet apo jo më kjo tradit, për ja ky lloj peshku. Fatkeqësisht, disa tradita, po humbasin në për familje, por restorantet po i risjelin në mënyrën duke vjenur nga tradita më fuqishëm, më fuqishëm. Dhe si do mos kundërthurë tradita me modernën, është akoma edhe më mirë. Pra këshu nuk humbasim as traditën, por shkelim edhe në recetat moderne. E në tave thjesht, kemi shtruar një shtres me qepë të kryposura, më pas vendosëm hudrat, vendosëm domatet, vendosëm të gjitha sardelet, dhe tani pak ujë, sigurisht, do të vendosim edhe degëzat e trumzës, që japin vërtet shumë aromë të mirë këti lloj peshku. Salcëm po ashtu. E hollojmë së shumë e trashë. Bën që ato të mos thahen, apo jo, edhe kjo mënyrë që ne i vendosim, sa do të ketë lëngë domatën. Po të duam, mund të bëjmë një shtojës, të lutem, a mirë pak ato bimët aromatike, Nike, të lutem? Po. Bashkë me bimët, po sjell edhe këto produktet që kemi këtu, për supën. Atëhere. Bëj një diferencë të jashtëzakonshme, bimët të ndryshme aromatike, erzat në gatimet, përveç se... Sërisht është në... I ndryshojnë, të ndryshojnë komplet të shienë. Është të dëshirën tuaj. Da, ta ulloj dhe pak më tepër, kemi vendosur salcën e koncentruar, kemi vendosur të brënda erzat në ujë, origon, majdanos, të thatë, ja, i koperi për shumë ka një aromë shpërthyse. Vendosë këtu. Bimët aromatike lahen gjithmonë në këmbë. Ta dini këtë gjë, si spinaci. Këtu. Shiko, mora bishtat. Edhe kështu, të vendosura po, si që janë, super shije japin. Të veçan, aty e lëm të këmezë si që t'jenë. Një eksekutim shumë të mirë në prerje, Niki? Ja, dhe këtu të lutem. Zije mire. Kripër një shtuam këtu, edhe vaj një shtuam. Ashtu si duhet, shumë pak kripë, se kemi kripë. Të gjitha shtresës. Trumëzën e kam
Do t'i mbuloj sardelet me këto i bje tani, ja? Po. Rreth e përqark po, që po, po. Të përthithin aromat, shijen, salcën, sasinë e duhur të kripës, hudrat i kanë brënda, dhe jaku e sollëm një tavë shumë speciale, shumë të shishme dhe shumë të shëndetshme me sardele dhe me domate. Do t'a vendosim në furë për t'u pjekur, por pas byrekut. Vendosen, shtratin këtu, dhe po të doni ju, shumë shumë i mund t'a mbështillim me letër alumini ose super. Në ajer. Nëse unë kam vendosur byrekun, normalisht mua më kalon që t'a vendos me letër alumini dhe të piqet avash avash. Nuk do shumë minuta sepse është tepër e freskët. Më pëlqen shumë kjo tava. Shohim pak produktet, pas e do kalojmë tek supa. Pra kemi sjell deri tani dy recetat, dy byreket me kungull të ëmbër dhe të kripur, tavën me sardele me domate në furrë, për të cilën kemi përdorur 500 gram sardele, një qep mesatare, dy thelpinj hudhra, një lugë salcë domate koncentrat, 4-5 lugë gjelle me ujë, një lugë rigon, disa degë trumze, majdanoz, domate në feta, vaj ulliri, krip, piper i zi. Mos haroni këto erëza, sepse janë vërtet shumë thelbësore në shijen që do t'i japin tavës. Pastaj, nëse keni dhe variantet të tjera të përgatitjes, pa tjetër që mund t'i ndajmë së bashku në ditët në vijim.